Përshëndetje vllazën e motra. Keni probleme me dhënë testin ONE apo ndonjë test tjetër OD apo BNE? Dhe nuk keni mund me bë zgjidhje ende. Unë sot dua t'ju jap një informacion shumë e rëndësishme se si të bëni zgjidhjen pro e duhur duke bashkëpunuar pro me Poemën. Është një zonë pro e cila ka edhe në rrjete sociale pro German with Poema ose në numrin e telefonit +383 49 2060 60. Kjo e ndërumja, jep mësim online dhe është një zoj shumë e zonja e cila pro është një ekspert e gjermane, gjuhës gjermane edhe ju kanë ndihmu shumë njerëz drejt tani që kanë pas suksese si për punësim në për call center të ndryshme, si për viza, pro ata të cilët janë të shtëpi, në shtëpi dhe s'kan mundësi asesi të shkojnë, të avjojnë një kurs pro fizikisht, pro kjo ja mundëson pe shpijes në mënyrë online, pro të mësoni në përmjetësojt dhe të pregaditni dhe të jep një testin pro pas një të lashe. Andaj, mos harroni edhe njëherë, German with Poema në Instagram, gjithashtu numri telefonit +383 49 2060 60 edhe e gjeni ndash në WhatsApp, ndash në Viber. Andaj, unë ju përshëndes të gjithë dhe me respekt, Muhammed Bajram Emeti, kalëni sa më mirë.